nuk kanë fund të lashe për Salibërishën. Deri më tani mbi shpinën e tyre ndojnë dy nongrata, por gjasat janë që numri i tyre të shtohet më shumë. Sot bëri but një lajm nga SBA pasi dy senatorë kanë propozuar një ligj që ka të bëjë me sanksionet e të korruptuarve në Ballkan. Sipas projekt ligjit që është iniciuar nga senatoria demokrate Gjini Shahin dhe republikani Roger Wicker, synohet që shtetet e Ballkanit të përshtetin aspektin ekonomik dhe në luftën kundër korrupsionit dhe aktiviteteve destabilizuese. Ligjiri pritet të sjellë val nongratash të reja, ndërsa masat ndaj atyre që janë sanksionuar tashmë do të shtohen. Sipas propozimit, sanksionet do të koordinohen me Britaninë e Madhe dhe Bashkimin Evropian. Pra, me pak fjalë, nëse një person sanksionohet nga SBA, të njëjtën gjë do të bëjnë edhe vendet e BE-s apo anasjelltas. Sipas tyre, një masë e tillë është e nevojshme për të ndaluar çdo lloj skenari destabilizues. Përmes projekt ligjit, senatorët amerikan kërkojnë nga sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken dhe udhëheqësit e departamenteve për ekonomi dhe tregtin, që jo më vonë se 180 ditë pasi të hynë në fuqi projekt ligji apo akti mbi demokracinë dhe prosperitetin në Ballkanin Perëndimor, të paraqesin një strategji pesëvjeçare për zhvillimin ekonomik dhe qëndrueshmëri demokratike në Ballkanin Perëndimor. Institucioneve amerikane u kërkohet që përmes kësaj strategjie të zhvilloj kapacitete njerëzore dhe infrastrukturore në njësër fushash, si kurse sektori ekonomis, a i energjisë së pastër, agrikulturës, bizneseve, sigurisë kibernetike dhe shëndetësi. I pari që rrezikon në këto mes është padyshim ish kryeministri Sali Berisha, a i është sankcionuar fillimisht nga SBA dhe të njëjtën linjë, ndoqi Britania e Madhe, duket se tashmë ai rrezikon të mos shkelë në asnjë vend të BE-s, por kampana e alarmit duhet të bjerë edhe për emra të tjerë. Pas Berishës pritet ish president, ish ministra dhe shumë deputet që të futen në listën e zez. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.